E tani në studio në theksova edhe më herët që do të diskutojmë për kecën, për punimet që po bëhen në rrjetin e energjisë elektrike, reduktimet cilat konsumatorët po i tregojnë se i kanë në shtëpitë e tyre, pra në vendet se ku jetojnë, po ashtu flasim edhe për shkyqet dhe kyçet, përsëri apo rikyçet në këtë rast, pse duhet të paguajmë, pse ndoshta po bëhen këto reduktime dhe a do të kemi reduktime në stinën e dimrit. Gjitha këto do të diskutojmë bashkë me zotrin Avni Ali Demaj, që është zyrtar kryesor i operimave, e ne tashmë e kemi në studio. Mirëmëngjesi, mirë se na keni ardhur. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Është rëndësi që ju kemi këto, flasim për punimet të cilat janë paralemruar se po bëhen, ju vetëm nga jo, po ashtu edhe nga qytetarët, ku po bëhen këto punime dhe pse ka qenë e nevojshme tani? Këtë si operatori sistemet shpërndarjes realizohen dhe apërojnë shkyqet natyra të ndryshme, pavarësisht llojit dhe punimeve që realizohen në rrjetin e shpërndarjes. Të punë të planifikuara ato mund të jenë disa, ndërto përmendi janë ndërprerjet e planifikuara emergjente, të cilat nëse nuk realizohen në atë moment, mund të kemi prishje të mëdha, edhe kozgjatja e pa energji konsumatore mund të rritet. Pastaj mund të kemi ndërprerjet për sigurinë e sistemit. Kjo ndërprerje realizohet për shkak të punimeve për sigurinë e sistemit, edhe këto punime realizohen në të gjitha pikat e rrjetit shpërndarjes, duke filluar për tensionit ulët dhe tensionit mesëm. Dhe gjithashtu kemi edhe punë të planifikuara për shkak të investimeve. Jo, siç e dini, sigurisht e keni edhe këto informata, TSE që prej fillimit deri më tani ka realizuar mbi 270 milion euro në rrjetin e shpërndarjes, duke filluar për tensionit ulët, tensionit mesëm, në stacionet, edhe projekte të tjera, të cilat letë mund të prekin dhe mund të shihin domosdoshmë se kemi një furnizim më të mirë dhe më sigurt për konsumatorët tonë. Gjitha këto projekte ose këto investime i ka parapri një përgatitje një plan i mirë investim i cili paraprakisht aprovohet nga zyra rregullatorit dhe pas aprovimit nga zyra rregullatorit edhe realizohet nga ana e TSE-s. Gjithashtu si punë të planifikuara kemi edhe ndërprerjet kur bëhen me kërkesë të palëve të treta. Domethënë konsumatorët bëjnë kërkesë për realizimin ndonjë zhvendosje të rrjetit për kyçe të thella, kyçe në ndonjë stacionit, kështu që edhe ato hyn në kuadër, edhe ato hyn në kuadër të ndërprerjeve të planifikuara dhe për të gjitha ato lloje të ndërprerjeve, TSE paraprakisht deri në 40 tetor për më herët i larmërojnë konsumatorët në këtë informat, domethënë cilët zona që preket nga ato ndërprerje, kozgjatja dhe natyra e punimeve. Të pjesa e ndërprerjeve kemi dhe ndërprerjet e pa planifikuara, domethënë që ndodhen për shkak të prishjeve në rrjet dhe të cilat ndodhin pa vullnetin tonë. Natyrisht që ne mundohemi se për një kohë sa më të shkurtër, domethënë të evitojmë ato prishje dhe të rthejmë energjinë elektrike te konsumatorët. Në këto punime zakonisht do thotë kur bëhen punime të tilla, cili do lloj qofshin ato, ndalet rryma për një kohë, po sipas qytetarëve shkon për një kohë shumë të gjatë, do thotë për disa orë. Pse ndodh tash kjo? Kjo ndodh për me kriju sigurinë e punëtorëve që punojnë domosdoshmë atë pjesë të sistemit. Natyrisht ne mundohemi që të zvolojmë zonën që afertohet nga ato ndërprerje, po jo në gjitha rastat kjo është edhe realizueshme, kështu që domethënë është e nevojshme të bëhet ndërprerja e energjisë elektrike në atë zonë ku zhvillohen punimet, për shkak të kriju sigurinë e punëtorëve që i rezultojnë ato punime. Por sipas qytetarëve, ndonjëherë po bëhet po ndalet rryma në emër të këtyre punimeve, është kështu? Jo, një gjë e tillë nuk qëndron, unë e potencova domethënë më herët natyrën e ndërprerjes, domethënë punë të planifikuar dhe TSE realizon shkyqje vetëm mbi bazën e asaj që do të punohet në rrjetin e shpërndarjes. Qoftë punë të mirëmbajtjes preventive, qoftë punë për shkak të emergjencës, për shkak të investimeve, apo me kërkesë të palëve të treta. Nuk ka shkyqje të natyra të ndryshme. Energji, domethënë furnizimi me energji elektrike është stabil dhe ndërprerjet mund të jetë vetëm mbi bazën e këtyre punimeve që realizohen në rrjetin e shpërndarjes. Pse po bëhen këto punime tash? A janë bërë edhe më herët, pse tash gjatë kësaj stine pak më të ftoftë, ku edhe vetë qytetarët ka nevojë për energji elektrike, ndoshta sistemin e ngrohjes se kanë asisojë, madje edhe dita është më e shkurtë, kemi më tepër natë se sa ditë, do thotë kryesisht është më tërë, na nevojiten madje edhe drizat, jo vetëm ngrohja në këtë rast. Pse tash dhe jo më herët? Jo të gjitha punët ose planifikimet mund shkojnë sipas planit. Edhe pse ne mundohem domosdoshmë që gjitha këto
punë kryen gjatë kohës, kur sezonës kur është e mirë, domthonë edhe kur koha nuk është e ftoftë dhe mund të kryen ato punë domthonë ma sigurt. Megjithatë, ne gjatë kohës dimit domthonë në këtë kohë kemi këtë fazën kur i përgatisim planet investive, i dezojmë në zyrën e laboratorët. Pas aprovimit nga ato, ne fillojmë me projektet domthonë me pjesën e të nderimit, domthonë që quhet, edhe pastaj me fillimin e përmirësimit të motit ne fillojmë realizimin e punimeve. Po thashë jo çdo projekt mund të realizohet gjatë kohës verës, kështu që ato mund të zgjasin për shkak të natyra të ndryshme, probleme në terren, koha e marrës leje nga institucionet komunale, institucionet qeveritare, pastaj problemet profesori juridike që mund të ndodhin në terren, po janë disa faktorë që mund me ndërku që këto punime domthonë zgjasen edhe në këtë sezon, po siç e potencova janë edhe ato shtyqet domthonë për mirëmbajtje preventive, për shkak të emergjenca, për me eliminu rrezikun domthonë ndër të tjera, po megjithatë ne mundohem që këto të jenë sa më shkurta dhe konsumatorët tonë domthonë të furnizohen me energji stabile. Në cilat zona kryesisht po bëhen? Po, ne këtë kohë jem të zhvillu projekte, mund të them gjithandej Republikës Kosovës, domethënë në tërë sistemin e shpërndarjes, po punime domethënë që mund të trasojnë janë pjesa e Malishevës, është pjesa e Deçanit, Suarraqës, pjesa e Prishtinës, Ferizajt, pjesa e Dragashit. Ne për herë të parë domethënë në sistemin e shpërndarjes si natyre realizu investimet kapitale që jene të kalu për nivellit 10 në 20 kV, domethënë që i rritim kapacitetet tona shpërndarëse dhe njëkohësisht e rrisim edhe sigurinë dhe besëshmërinë e furnizimit me energji elektrike. Pra, kur themi që diku në disa vende është rryma më e dobët, në këtë rast po përmirësohet edhe kjo. Po, mund të jetë, sepse rrjeti ka qenë i vjetër dhe kjo afat deri tani domethënë ka qenë i pamundur që ti përfshin të gjitha territorët domethënë në projektet investive. Megjithatë planet investive janë dhe ato do të vazhdojnë domethënë në çdo pjesë të territorit të Republikës Kosovës të investohet dhe të përmirësohet furnizimi me energji elektrike. Gjatë dimrit apritet me pas reduktime tutje, jo vetëm për shkak të punimeve, po e kam fjalën reduktime të cilat paralajmërohen më herët, jo vetëm për shkak të punimeve, po pse duhet kështu për shkak të energjisë elektrike. Gjatë tërë vitit, po dhe vitet paraprake kemi bën paradite të duhura, domethënë që ta përgatisim rrjetin e shpërndarjes që punoj domethënë edhe në kohën e pikut. Megjithatë në rast të ngarkesave ekstreme për shkak kapaciteteve domethënë shpërndarës dhe aty në transmetuese mund të ndodhë në disa regione, po shpresojmë që do të kalojmë mirë dhe nëse mund të ketë ndërprerje ato të jenë sa më shkurta. Sa është numri i konsumatorëve që ngrohen me energji elektrike në bazë të faturave që i keni? Kemi diçka dhëna të tilla? Për momentin nuk kemi një regjistër saktë konsumatorëve domethënë që shfrytëzojnë energjinë elektrike për nxjerrje, kështu që nuk mund të them domethënë numrin e saktë të tyre, mirë po me plotësimin e motit ose në sezonin e dimrit vrejet një rritje e ngarkesës, sidomos të konsumatorëve të amësnisë. Dhe duke pasur për bazë në numrin total të konsumatorëve, pjesa dërmuese është konsumatorëve të amësnisë, atëherë vrejet domethënë që në masë të madhe përdoret energji elektrike për nxjerrje që shkarton edhe mbi ngarkesa në sistem, po gjithsesi që edhe rritet faktura për pjesën e energjisë elektrike. Qeveria këtu ka pagu diçka një pjesë apo të disa borxheve që kanë qenë sa shumë atyre për familjet apo për qytetarët që kanë qenë në gjendje më të rënduar financiare. Qeveria këtë ditë ka filluar me subvencionimin e konsumatorëve, nëse mund të them të cënueshëm, në bazë kriterëve që ka përcaktuar Ministria e Financave, në bazë të ardha minimale të familjeve dhe shuma determinohet në bazë të numrit të familjeve që përfitojnë në këtë rast. Po i gjithë ky proces monitorohet nga institucionet e qeverisë, kështu që na nuk kemi domosdoshmë një shifër të saktë, po megjithatë është një zotim i qeverisë që ky subvencionim do zgjatet gjatë 6 muajve sezonit dimrit. Ju keni apo nuk keni shifra të borxheve, për shembull që i kanë qytetarët? Kanë borxhe? Po, ne kemi shifrat e borxheve dhe realizojmë edhe shtyqet që prapë mund të them që ato mund të realizohen pa dëshirën tonë, megjithatë shtyqet bëhen të ata konsumatorë të cilët nuk arrin të shlyejnë borxhin ndaj furnizuesit, kështu që jemi të obliguar të shtyqin për shkak se
edhe ne kemë energjinë elektrike e marrëm, të një institucion tjetër që prapë dhe në ati në obligimin ndaj palëve të tjera, ashtu që në vazhdimisht bëjmë apel të konsumatorët që të kursejnë energjinë elektrike, si do më gjatë kohës dimit, po gjithsesi edhe që të bëjnë edhe padesën e fakturave me kohë. Po, kur jemi tash tek shkyqja, do thot në qoftë se kemi borxh, na shkyqet energjia elektrike rjeti, po sa duhet me qenë qaj shumë, për me thonë kemi borxh e mos po na vinë me na ndalë rrybër. Në momentin që secili konsumator merr fakturën e energjisë elektrike, në fakturë është cekur data kur është lexuar njësori edhe data që sa është afati kohor që ai konsumatori me shli borxh. Domthonë, është afati 15 ditë që ky borxh nuk konsiderohet, nëse mund të them kështu, si borxh i konsumatorit dhe ai brenda aty në 15 ditë ka kohë që ta bëjë padesën. Kështu që nëse mas të një 15 ditë ai nuk arrin ta shlyjë, ai mund të jetë kandidat potencial domthonë në listën për shkyqje. Po jo gjithmonë të gjithë konsumatorët mund të shkyqen brenda muajit për shkak të kapaciteteve tona domthonë brendshme, po nëse jo këtë mujnë tjetër, po tash edhe me potenciova më herët që shpesh bëjmë apel të konsumatorët domthonë që edhe të kursejnë energjinë elektrike, po edhe të bëjnë padesën e energjisë elektrike, domthonë atë që ka shpenzuar. Në përgjithësi, si vedi është ngritur, si vedi të shqiptarët edhe u qëndrojnë, me sa e di, qëndrojnë mirë me faturat. Po besoj ka edhe prej atyre që... Po, nëse krahasojmë domthonë me vitet paraprake, po është rrit vedi edhe ka konsumatorë shumë të mirë domthonë që e paguajnë me kohë, kështu që i falenderoj të gjithë ata, domthonë edhe bëj apel prapë domthonë që të kursejnë, po edhe të bëjnë padesë me kohë, kështu që po vedia e padesës energjisë elektrike është rritë. Po, edhe më mirë të paguajnë me kohë faturën, sepse pastaj edhe për rikyqje duhet të paguajnë, apo jo? Pse ndodh kjo? Po, është një taks për rikyqje, tjetësi po dhe arter tjirë në sistemin e të energjetikë Kosovës, si është tje kosti, tesko dhe tjetësi, të gjithë monitorohen nga zyra regulatorit. Zyra regulatorit ju aprovon tarifat, qoftë për investimet, qoftë për shpenzimet operative, po dhe edhe taksat tarifa tjera, ashtu që edhe ne duhet të respektojmë edhe i zbatojmë të gjitha ato që aprovohen nga zyra regulatorit. E përmendëm kapacitetin, do të thotë numrin e punëtorëve që shndrojnë në këtë pjesë? Mirë qëndrojmë, megjithatë për herë të parë po ndodh një fenomen që në Kosovë që më herët nuk ka qenë ka mungesë të inxhinierëve të drejtimin e energjisë elektrike. Kështu që ne kemi konkurse të hapura gjithandej Kosovës, po në konkurset tona mungon aplikimi i tyre, kështu që pse mendoni se ndodh kjo? Edhe pse për momentin si drejtim është shumë atraktiv, sepse ka vendet shumë të lira, vendet punës dhe mund gjenë shumë lehtë megjithatë nuk e di, kështu që më prapë e syzoj këtë rast bëj apel të gjithë ata nxënës shkollë të mesme që ta aplikojnë në drejtimet e energjisë elektrike, sepse është një drejtim me perspektivë dhe mund gjejnë punë shumë lehtë. Edhe tregu pra i punës që ka i hapur edhe shumë i madh dhe mund të difuzionojë gjithë ata inxhinierë që janë në tregun e Kosovës. Për ata ndoshta të rinj, të cilët po na ndjekin në këtë moment, një mesazh mjaft i mirë. Është një mesazh që ata ta shfrytëzojnë dhe ta aplikojnë në drejtimet e energjisë elektrike, sepse është një drejtim shumë atraktiv për ta. Flasim edhe për fond, qysh po përmbyllet viti për KEC? Për KEC po përmbyllet mirë, kemi realizuar investimet mëdha kapitale, kemi bërë digitalizimin e rrjetit. Thash për herë të parë në Kosovë po ndodh kalimi 10 kV në 20 kV, që i rrit kapacitetet tona shpërndarëse, po dhe rrit edhe sigurimin dhe furnizimin me energji elektrike për konsumatorët tonë. Këto investimet kanë mundësuar zvërlimin e humbjeve. Në vitin 2013 derisa humbjet kanë qenë të 31%, ne po parashikojmë që ta mbyllim këtë vit me 13% të nivelit të humbjeve, që është një zbritje shumë e madhe, që automatikisht e tregon investimet që janë bërë, investimet e duhura që janë bërë në rrjetin e shpërndarjes. Gjithashtu kemi bërë investime edhe në mirëqenien e punëtorëve, në pajisje personale mbrojtëse, derisa para 10 viteve aksidentet në punë kanë qenë diku në 126 ose më shumë, tani janë zvërluar në 22, që gjithmonë tentojnë që ato të zvërlojmë dhe investojnë, është investim
edhe është si të mëhon parësor që të investojnë të mëhon në mirëqenien e punëtorëve tonë. Uroj që edhe viti 2026 të jetë edhe më i mirë se sa vitet që po lëm pas, edhe ju uroj një punë të mbarë. Faleminderit shumë për kohën dhe informatat që keni ndarë me ne. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit për mundësinë që më dhatë, domethënë që konsumatorëve tonë t'ju shpjegojnë arsyet e ndërprerjeve, investimet, edhe mund t'i garantoj domethënë të gjitha ato investimet po bëhen të mirë, domethënë të qytetarëve të Kosovës për një furnizim më stabil dhe më të mirë me energji elektrike. Faleminderit. Dhe gjithashtu inkurajoj për çdo ankesë ose kërkesë që kanë kreditohet shërbimit për konsumatorë, sepse ato do të trajtohen me dinjitet edhe për një kohë shumë shkurt do ta marrin përgjigjen e duhur. Gjitha këto mundën me i bote në aplikacion apo jo? Nëse vetë kanë të shkaktuar. Pa pas nevojë me ardhmë edhe në sportimin. Edhe atë fizikisht. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë për ftesën.